Parkimi i dyshet të automjeteve vijojnë të jenë një problem shqetësues në rrugët e qytetit të Shkodrës. Mosbatimi i rregullave të qarkullimit rrugor me parkimet e gabuara tashmë është kthyer në një mangth për të gjithë. Ky është një nga problematikat që haset gjatë gjithë vitit, duke bërë tepër të vështirë kalimin e këmbëstorëve, qytetarëve që lëvizin me biçikleta, por dhe të automjeteve të tjera. Situata shfaqet tepër e komplikuar në rrugën kryesore të qytetit, apo dhe në pikat ku në afërsi gjenden tregje të ndryshme. Qytetarët e quajnë një sfidë lëvizje në rastet e tilla, ndërsa kërkojnë nga institucionet përgjegjëse zgjidhjen e këtij problemi. Shumë problem janë, dhe të e pjesë ku edhe trotuarat janë zona, qytetari i shkret, gjithmonë i rrezikum në rrugë. Mund të bëhen burim aksidenti të shkret? Po tjetër, po tjetër. Problem është. Duhet ndërhy për me rregullu këtë problem? Po për të dhe për dresha policie e ko në qenës dhe menis. Pavarësisht kërkesave të qytetarëve për ndërhyrje nga policia për vendosjen e rregullit, dhe mos lejimin e parkimit të automjeteve në vende të pacaktuara, kjo vjen të jetë akoma një problem. Natyrisht, parkimi i automjeteve në rrugën krijon jo vetëm vështirësi edhe për ambulancën në të zjarfiksen, pasi parkimi i tyre bllokon rrugën.